Përshëndetje gjithëve, mirësevini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt. Disa antarë të bajrave në Shkodër janë në kërkim policor për masakrën me 3 të vrarë dhe 1 të plagosur. Për policinë mbetet misteri i tretit në makinën e viktimave dhe pse jo zyrtarisht të gjithë dyshojnë se është Ibrahim Lici, vllai në kërkim ndërkombëtar i të vrarit në atentat. Opozita protestoi në Shkodër në një marshim të heshtur si reagim ndaj atentatit me 3 viktima. Protestuesit shpalosën një banderol ku shkruaj se qytetrimi është më i fortë se krimi, ndërsa drejtuesit e PD-s akuzuan se qeveria i mbron bandat. Gjatë podcastit të përjavshëm, kryeministri Rama tha se po nis një përpjekje për më shumë para për pensionistët, që do reflektohet që nga shpërbimi i fundvitit. Ai bëri thirrje që bizneset të deklarojnë pagat reale, pasi kjo ndikon në skemën e pensioneve. Në gjatër pritet të vinë sërish emigrant. Mediat italiane shkruajnë se të hënën Ania Libra do të rinisë operacionet dhe në kamp do të transportohen vetëm emigrantët që janë të përshtatshëm, vetëm burra nga vendet të sigurta. Në 12.000 ekzaminime ajsa bëhen në gjithë vitin, u mbyll tetori i muajit dëgjësues për kancerin e gjirit. Ministra Koçiu tha se gratë mund të kryejnë mamografi me orare të zgjatura pa referim nga mjeku gjatë gjithë vitit. Serbia është në ditë zije pas ngjarjes së rëndë ku 14 persona humbën jetën dhe 3 u plagosën së rëndë pasi u shëmstreja stacionit kryesor të trenit në qytetin verior të Novi Sadit. Autoritetet kanë nisur marrje në pyetje të 20 zyrtarëve. Dënimi i Tiranës për të luajtur pjesën e mbetur të sezonit pa tifoz konsiderohet si i padrejtë nga trajneri Bardhe Bluve Bledi Shkëmbi. Ai shpreson se do të ketë një vendim ndryshe nga apeli, ndërsa shton se kundër Egnantias do të luajnë për fitore.